Atë Gjergj Fishta. Atë Gjergj Fishta u lind me 23 tetor të vitit 1871 në Fisht të Zatrimës. Ishte i biri Noksimon Ndocit nga Dom Gjoni Mirdites dhe i prendes se Lazer Kaqit nga fshati Kotor i Zatrimës. Ishte me i vogli tre vlezrëve dhe një motre. Famulltari Trëshanit, famulli i ku përfshihe edhe Fishta, u kërkoj prinderve që ta benin frat dhe ata jalan. Me shpenzimet e famulltarit shkoj në shkollën Franceskane në Shkodër diri në vitin 1810, kur nisi veprimtarin kolegji Trëshanit. Me 1886, viti 6 i Gjakua u nisë për në Bosnjë nga urdhër Franceskan. Vitin e partë të provës e kaloj në kuq Gjakore afër Travnikut, ku si pas sharteve të urdhërit ndroj emrin në Gjergj. Në vitin 1893 krem me laut këndimet në Bosnje dhe veti 6 u këthuje në Ventinje, ku u bëhe me shtarë me 25 shkur të vitit 1894, duke quar meshën e parë në kishën e Trëshanit. Pas u këthuje nga Bosnja, punoj për disa vite mësues në kolegjin e Trëshanit, dhe djeleve mbulon të me shërbim me shtarak kishën familitarët të zojes në nënciatën e Lezhë, ku shërbeu si kapelan. Me 1899 u caktu familitari për koshum në Gomziqe, nën juridikcionin kishtar të abatit. Në vitin 1899 qëndër antarët të melus të shoqëris bashkimi, e në vitin 1902 u emrua sekretari komisariatit general të misionit Franceskan në Shkodër. Po atë vit u bë i pari drejtor shqiptar i shkollës franceskane, por sa mori drejtimin e shkollës, ndroi gjuhën e mësimdhënjes nga latinishtja në gjuhën shqipe. Me 15 shkur të vitit 1907 me Gjeqovin themeloj të parë në bibliotekë shkollore në viset shqiptare. Në nëntor të vitit 1908 u të bua kongresi manastirit, ku Fishta përfaqësoj shoqërin bashkimi dhe mbaj dhe ligjeratin që i la u zgjidhje marveshjes për alfabetin. Me kryngritjen e mbi Shkodrës në vitin 1911, arqipeshkvi Serre që i dërguar nga autoritetet osmane, mori me vete Fishtën dhe Bumqin në Podgoricë, për të ndërmjetësuar për paqe mes autoriteteve dhe prirësve të maleve. Me administrimin nërkomtar të Shkodrës, drejtoj të përkoshmen ylli i dritës, por u mbyll pas një viti prej autoriteteve prej artikujve thumbus të vetë Fishtës, për shkak të qëndrimeve të ti autoritetet lëshuan urdhërin që të surgjynosej në malë, gjë për të cilën u strehuan ndër famullit e krahines dhe kleri i lartë ndërhyri që ti pezullohet urdhëri i mërgimit. Me pushtimin administrativ Austro-Hungares, pas vitit 1916, botoj fletoren posta e Shqipnisë. Me 6 qëshër të vitit 1921 u zgjoll deputeti prefekturës e Shkodrës. Fishta në fillim u zgjoll antar e me vonë kryetari komisionit të bugjetit, antar i komisionit të arsimit dhe në gushtat i viti u zgjoll nën kryetari parlamentit, kur ju dërsh Talin të propozoj Marlas Kajn si zëvendësues. Në nëntorë si vlaun Dodajn, shkuan në Rom për të takuar kryetarin e urdhërit dhe u pritën nga Papa Benedikti i 15, ku morën dihma për hapin e shkollës publike Ilirikum. Në fillim të vitit 1922, u nis në Mbretërinë e Bashkuar nga Liverpooli pas 12 ditëve mbërrin në Amerikë. Takoi senatorët katolikë të cilët ndikuan për njohjen diplomatike të Shqipërisë së pavarur. Pas pushtimit italian me 3 qershor të vitit 1939, Fishta emrohet akademik i Italisë. Me 1920, Papa Piu i 12 e pritja të në audiencë të gjatë në selinë e shajtë në Vatikan. Nga fundi i vitit 1920 shkoj në Trëshan, ku kishte nisë se pari jetën rregulltare dhe atë letrare. Së muret me 10 vetor ku i gjendet pranë miku i vetë Doda dhe sekretari Volaj. Me 14 vetor e sillin në Shkodër, ku ështërojnë në spital për një smundje zemrë dhe pulmoni. Me 22 vetor, borë në sklotën që kishte mbuluar qytetin, Fishta e kundron nga dritarja kuvendit. Me 22 ranje bore madhe, dhe Fishta mori një plomoni që rëndoj shëndetin e ti. Me 27, mjekët humbasin shpresat dhe Fishta bie në klapi. Me 30 vjetor të vitit 1920, Fishta ndroj jetë. Në valën e revolucionit kulturor me 20 mars të vitit 1967, eshtrat e Fishtës me urdhër të strukturave të shtetit komunist zhvarrosen nga kisha Gjuhadolit. Eshtrat e timet e si vlezërve të tjerë u hullën pas 3 ditve në lumin drinë. Por dëshmitë të tjera përcjellën se eshtrat u shpëtuan, u rujtën dhe u varrosën tindzash sërish në varrezat e rmajve në Shkodër.